pasive të tëra dhe u shembë në kodrën e curirave në Durrës si pasoj e reshjeve të shiu që ranë gjatë ditve të fundit. Rëshitja e regjistruar me qesin e kësaj të hënë e shkaktoi blokimin e njërit krah të rrugës që lidh zonën me shëtitorin Taulantia, edhe pse dherat kanë rënë fare pranë bizneseve dhe banesave, fatmirësisht nuk ka pasur dëmtime të tyre. Padromat e bashkisë kanë nisur punën për pastrimin që në mëngjes për heqjen e bartës nga rruga. Kjo është situatë përsëritur çdo herë që ka reshje. Në vitin 2014, në këtë kodër që ngrihet rreth 98 metra mbi nivelin e detit, u investuan 2 milion euro duke mbjell pisha dhe duke kruar mura anësore. Por vetëm një vit më vonë, investimi shkoi dëm pasi rëshitjet e tokës vijuan. Situata u përsërit edhe gjatë vitit 2018. Rëshitjet e dheut nisën pas prerjes masive të pemve në kodër dhe në shpatet e të saj pas viteve 90.